Të gjithë personat që në Shqipëri kanë kryer vaksinën AstraZeneca gjatë pandemisë së koronavirusit, sot nuk duhet të shqetësohen. Efektet e vaksinës nuk zgjasin më shumë se 30 ditë nga aplikimi i dozës. Instituti i Shëndetit Publik sqaron se gjatë fushatës së vaksinimit anti-Covid me AstraZeneca, tek qytetarët shqiptar nuk janë konstatuar reaksione apo mpikëse gjaku. Efekte anësore tashmë të pranuara publikisht nga kompania AstraZeneca, e cila troqi nga qarkullimi vaksinën pak ditë më parë. Dhe është një efekt tepër i rrallë anësor. Këto reaksione anësore shfaqen 5 deri 30 ditë pas bërjes së vaksinës. Kjo nuk ka asnjë ndikim afatgjatë, pra kushdo që ka bërë vaksinën AstraZeneca nuk ka pse të shqetësohet. Ne të gjithë njerëzit i kemi monitoruar, ne nuk kemi pasur reaksion anësor të tillë. Silva Bino, shefja për sëmundjet infektive në Institutin e Shëndetit Publik, tregon se vaksinimi në Shqipëri me AstraZeneca, për shkak të diskutimeve për efektet e mundshme anësore, zgjati 10 muaj. Nga 500.000 doza AstraZeneca të ardhura në vendin tonë, 78% e tyre u aplikuan tek personat mbi 60 vjeç, kryesisht tek mësuesi dhe pedagogët. Ne vaksinimin e kemi filluar me 13 mars të vitit 2021, në një kohë kur kishim raste dhe vdekje nga Covidi, kur të dhënat në lidhje me lidhjen e vaksinës edhe sindromin e trombozës, trombocitopenike, nuk ishin të qarta, sepse ky është një sindrom i cili ndodh jo nga vaksina, po ndodh edhe për shkaqe të tjera. Kjo lloj vaksina është përdorur në vendin tonë deri në dhjetor të vitit 2021. Më pas vaksina nuk është përdorur. Dhe çdo gjë është bërë në kuadër të monitorimit dhe eksperiencave që ne kemi pasur, qoftë nga Mbretëria e Bashkuar, por edhe nga Instituti Italian i Shëndetit. Kompania britaniko-suedeze AstraZeneca tashmë ka pranuar efektin anësor të vaksinës, e cila shkakton një sindrom të rrallë të mpikjes së gjakut, ndërsa pak ditë më parë, kompania troqi vaksinën nga qarkullimi. Gjatë kohës së pandemisë në Shqipëri u përdorën 4 tipe vaksinash anti-Covid: Pfizer, Kinezia CoronaVac, AstraZeneca dhe Rusia Sputnik, por kjo e fundit në doza shumë të pakta.